Përqendro. Përshëndetje nga unë Eqrem Berisha, sante në Shqipstar do të zgjidhet kush është modelja kryesore, modelja më e mirë, modelja e vërtetë nga unë dhe juria e emisionit Shqipstar do të fillojmë tani. Hajde juria, p'ju pres me këtu të hapura. I, bravo. O, Domi! Hajde. Domi! Që bone? Që ti qa bone? Mirë se erdhët në edhe një emision të tillë. Uji shërbehuni vetë, pini... O, faleminderit shumë, që dy ditë s'kom pi. Sante, tash do të tregoj regjia rregullat e lojës, regjia ju lutem, nga juaj. Këtu i kemi 5 persona, krejt po thujnë që po e tregojnë të vërtetën. Detyra e jurisë është e qartë, me zbulu kush po flet sinqerisht. Në çdo raund, njëri del jashtë. Nëse juria gjen të vërtetin, ata fitojnë. Po nëse gabojnë, loja humbet. Dhe ai që i mashtron krejt, fiton. Kjo është gjeje kush është. Domi, mirë? Shumë mirë ti? Mirë, shumë. Qa bona? Qa bona une? Do me thëna, je gati? Gjithë. Po, po, ti si je gati, për në me ki ti si je gati. Kur s'është gati, una? Ti, po, që po se... Oke, oke, u kry, u kry, u kry, më falë, më falë. O, i lupe vla, respekt për ty, e, më falë. Po, haj, gati për bojë. Atëherë sante do ta zgjidhim kush është modelja e vërtetë. Oke. A më tregon, do, për ty, çka është një model e vërtetë? Për mu, ane viç pak, të më, më ujpë që pak këto, ane, për mu një model është, a din qëto, një femër, a burë, qa dush, a më du me bon qëto pak, që më, që të po du me thonë, nalla, po. E naltë, E po, naltë, e gati. bravo. 2-3 metra, 4 metra, po. Bënet, bënet 20 metra, qa dush. Edhe, du me thonë, a kam qëto një elegancë, a din, qysh për duke, qysh për bon diçka, a din, për mu një model është diçka, për një mes di qysh për thonë. Që unë ta kallzoj, kjo vëlla shkurt e shi po thot e gat, lelek, ku pe di çka, e mirë, trupin e mirë, modele. Modeli. Modele. Modele. Mos më u konë, pe di, mos mi Për pat. ty si të është e gjatë, e mirë, do të është modele. Bravo. Rregull? Për mu, Për ty. po. Bravo. Okej. Lina, Për mu kisha thonë, po, e gjatë më konë. Edhe nashta i ka bo të foto a diçka din, modeling shows, diçka. Qashtu diqysh kisha qështu thonë. dy qysh? Luna, Kisha thonë. Për mu modele është e gjatë, e hollë, kështu si Bella Hadid, edhe është një vajzë që e ka si punë. Luna, a s'mund me qenë modelja e vogël, për shembull, e vogël, E ma e shkurt. shkurt. Po ka edhe modele... A mund me qenë modelja edhe me qenë e shkurt? Po ka modele të vogla edhe modele të Ka, gata. amo, kështu supermodel janë gjithë të gata. Gjithmonë Po, supermodel, modelja supermodel janë do të gata, pas një ma farë gata. paramase sa me qenë e gjatë, sa mos me qenë e shkurt, me themi. A do të thotë, si me thonë, një metër e 80 cm, njerëz ban. Po, A mendon që duhet me qenë gjatë? A 1,80 se di e harrova. Sa duhet më kone gjatë modelja. Minimumi. Minimumi më duket 1,80. Lina tha që mund do të jetë edhe profesion. Qysh është profesion modeli për ty? Është, duhet më konë kështu confident para kamerës. Po. Edhe, Me marrë me modelizëm, po, me ba reklam, po. me ba sfilada, Me bo foto, me, po, po kjo është një modele, po. qashtu. Flamur, Unë mendoj një modele, për më konë modele nuk duhet me u konë profesioniste, se çdo kush mund me bë modele, po mendoj që duhet me i plotësu kushtet për me konë modele. për shembull, Për shembull me i pat 1,80 m, me pat trupin, për me konë modele nuk do me thonë me konë shumë, shumë, shumë e bukur. Tamam. Ti a e ke vërejt, nuk janë krejt modele të bukura. Jo, si, është e vërtetë. Nuk janë krejt shumë të bukura, po kupton? Po, po. Ha, ti çfarë po ke? Vazhdoj, Po, po, vazhdoj, po, normal. vazhdoj, ok, më falë, hajde, vazhdoj. Edhe Jo, mos është e paparë, po Normal. vazhdojmë. Gëzuar. Gëzuar. E dyta, modelja nëse bën profesional atë punë, duhet me kur vjen këtu shembull, kur të prezantohet duhet me pat edhe një CV, në gjermanisht i thim Bewerbung, një Bewerbungsmappe, do të thonë me bë do foto. Edhe mendoj që ato kushte duhet me plotësu. Po, Po, e të shohim surprizë. Atëherë, pra modele nuk do të jetë modele vetëm të jetë e bukur, të jetë e gjatë, por të ketë profesion. Modele është një femër që ka profesion, merr reklama, ban reklama, ban foto, ban gjitha që i ban një modele. Atëherë të shohim pra në Shqipstar. Cila është modelja e vërtet? Që me kon modele, nuk është me bo me profesion. Po, është, është, është. Qysh more? Po, po, është. Ej, ku me ej, ku me të mora modele që një saat jemi të prit, hajde mo. Falë se këtë pare kanë njerë dhe për çka Hajde. kemi ardhur. Atëherë, ftojmë kandidatët tona pra modelistet me radhë. Hajde! Bravo. Wow. Mirë se na erdhe. Nisi erdhe. Ë, për me u ndëgju këtu do të më jap mikrofonin. Po. Kështu që Mos u ngot Flamur. Urdhëro. Përshëndetje, si jeni? A jeni bukur? Unë jam Zona Krasniqi edhe jam modele nga Londra. Mirë se Hajde erdhe. Londra, hajde. London. Speaking English. Si jeni, a jeni mirë? Unë e kam emrin Delina edhe jam modele prej agentura Prime Models në Zyrich. Oh, hajde me prime time, hajde. Prime time. Si jeni, a jeni mirë? Unë jam Albina edhe jam modele prej Kosovës Model Agency Lens. Përshëndetje, shpresoj që jeni krejt mirë. Unë jam Evelina Leshi edhe jam e, modele të agentura Prime Models në Zvicër. Përshëndetje, unë jam Suela nga Zvicra, i kom 25 vjet, edhe po. Një modele. Po, jam Po, model. hajde, hajde, po. Hajde, be. Farë modelat mira, si cila u konë ma e mirë se tjetra. Që dy, unë kam zë drejt, unë kam shto një favorit, amo shkruaj në komentar që mendoj ti cilin është modeli. Ka mundësi një historik të shkurtër tonë, kush je, nga vjen, që sa mirë është me modelizëm, çka bën. Okej, po fillojmë prej fillimit. Veç e merr mikrofonin, lutem se pa mikrofon s'mujna. Se na pak me vesh problem. Prego? Po, patjetër. Ja kom nis me 8 muaj modelizëm, jam Me kom sa? baby. Me 8 muaj, drejt i borki sa ke dalë? Qashtu të kom dalë edhe me Fal, një modelizëm. 9 muaj ke 8 muaj mbar. Ku ka Për një po, edhe mami e, më ka qumu me 8 Mikrofonin më afër, mësisht. Qa, mami më ka qumu me 8 muaj, edhe prej atëherë që t'ja kom nis, tani kom bo lots of baby modeling, është shumë baby modeling. What is this? Është bebe. Baby modeling. Po, po, shlirë. Unë pak back jam. Keq me stanin. Do me thëmë, mos ta po. Hajde, 8 vazhdo. muaj, 8 muaj ja kom nis, tani qashtu me baby, ja kom nis tani edhe deri ka 12 vjeç të dikon, tani pata nal gjatë shkollës, gjatë fakultetit ja kom nis apet. Në moshën 8 muaj garant ke reklamu pampersa, jam i sigurt. Ose ose biskvita, Ose Kinder tesha. çokollata. Po. Kinder Do të me vet mamën me të kalzu drejt, but prej 8 muajve e di. çokollata. Vazhdo, vazhdo. Edhe, ja, tash jam me IMM, do më thonë është model agency edhe bëj plot firma të ndryshme. Edhe bëj pak influencing on the side as well, më fal, anash e bëj pak influencing. Në Angli. Qështu, Në Angli, në Londër. Më fal, këta s'kuptojnë anglisht. Me na fal, edhe po munona sa ma mirë, edhe unë e shqip. Sa mbosh po. Që gaboj kallzom një shlirë, e, Po, No, ma no, mirë shqip. it's okay. e, bukur. E ki ma mirë shqip, po. Po, ma mirë shqip. Ma mirë shqip. Anglisht din unë, për një meki. Ah, Tjetër, a ke ndaj pyetje për mua? po, patjetër. Fale. Sa vjeç që je 24, që tash e kom bo 24. urdhënolin? Okej, um, Sa e gjatë je? 1.73, Okej. Me shtikla pa shtikla? pa shtikla. Pa shtikla. Okej. A ke bu foto kështu në magazines Po. or okej. Jo modele komerciale, kjo do me thonë high street fashion, Po. e që është web faqe, aplikacion, um, edhe këse rrjete sociale, billboards, um, reklama Uh. mure, hajde, Okej. që se sene. Po kështu të runway nuk bëj, veç foto. Veç foto. Flamur. Është mirë. A je emocional? Jo, me të kalzu drejt. Si emocionale? Ti qysh di mi kontrollu emocionet kogja mirë, veç nëse është dikush që fort, fort ma të pranë që atare, Atëherë. Zemrën ai kushi. mm, nashta. A ti ke shi zemrën? Me të kalzu drejt s'u më interesojnë njerëzit që ashtu në qatë mënyrë. Jam shumë e Jo, knaqt po, vetë bravo. edhe për që ato që ndodh në ardhmen, e shohim në të ardhmen. Love that. Bravo. Tjetër. Lola, Um, a bën me ditë ku punon më shumë, më shumë në Kosovë, Shqipëri? A... Në Kosovë nuk punoj, krejt në Londër punoj. Po. Okej. Veç në Londër i Okej. kam punë. Për momentin unë s'kam një pyetje, më vish, du me Hajde, më go hajde. pak, po. vish. ti s'ke Veç ngon. Po, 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 po. Se jam të bërë këto analiza, den, të më këshir pak se... Sa dush. Ane, vish pak. Çka do më arrit jetën tënde? Veç më kona knaqt në të kalzu drejt. Çka të bën ty të lumtur? Më kun gjallë. A jem gjallë po, shnosh po, për tjera që vinë. A të bën pare të lumtur? Urdhna? A të bën pare të lumtur? A bën pare, bën njëre, bën lumtur, bën tre e vlla. Mirë. Faleminderit shumë. Hiç kurgjë. Çka doni me ditë? Ladies first. Gjithçka. Ladies first, që thot. Më fal, e kam harru emrin. Delina. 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 Okej, Delina, kur e ke pas e, photoshooting të fundit? Para tre mujve më duket. Ku? E, në Cyrih. Po. Okej, a u kon për tesha, a u kon për... U kon për tesha në Hondem. Okej. Um, u kon kështu veç fotot ju kon aty për mi te shitorja mi vnu aty. Billboard, po si billboard, po. Po. Okej. Jo. Do më thonë online nuk jemi. Jo, online jo. Okej. Okej. Sa vjet e ki? 18. Që një vjet jam modele. I pas ke bo koqa do vjetë edhe. A paguhesh mirë për kësaj pune? Sa pare merr për afërsisht për një photoshoot? Më varet sa punë kam, edhe sa orë. Për një orë janë 100 frank. Edhe tashti të fundit u kanë 5 orë, a 7 orë u kanë, i kom bo 500 frank. 500 frank për një ditë. Po. A në rrugë mi bre? Dalë të bona model. Drejt, sa i ki rrogën, në mos e shqiptari. Po. A ke ndaj pyetje, do mi? Po. Po, hajde. Për sa je tash model, kom thonë? Që një vjet. Një vjet. Që një Po. Hi, unë jam modele, ama veç jam Kosovë, baj modele, se tri vjet, edhe i reklamaj festonat, prom, mbromshe, që të mbromshe, e festona për martes, edhe jam make-up, për- e, model për make-up për me bo. Ah, okej. Po, ama veç Kosovë. Veç Kosovë. Po. A me jeton në Gjermani? A të fol shqipre? Po edhe unë e po du me kuptu, po fje, fa, fje, fa, fa, po kuptoj diçka, po s'pe marr bash vesh. Çfarë gjuhë të mirë keni, lumet ju. Po, Sa vjet i shumë- ki? 26. I gëzofsh. Faleminderit. A je martume? Jo. O, ko ka e rahatshme pasha. Po valla. Ma mirë. Rahat. Lin, Um, pse në Kosovë? Pse veç në Kosovë? E, jem mënu me u bo Gjermani diçka model, ama ata po këqyrë ma shumë natural më konë. Jem konë një herë, më ka thonë me ik qërpikt, se shumë qërpikt, a din e nut. Kosovë më pëlqen shumë që shlyhen, që shveshen, festonat shumë i kam marak, për qëta në Kosovë. Okej, shumë nice. Festonat e nusërisë, apo? Festonat Kosovë, po Po të tik. përgjithësisht nusërisë që i themi ne. Nuseve, Nuseve. nuseve. Nuse, po Se ki nuse fol për edhe një- që shtu a Për një din. nusret, po fol për Po, ka dek. po, po. Ai ka dek. Jo veç nuse, edhe ata Po. tjerë, a din. Për... A Edhe pse janë nisë më bon qëto model, pse, a din, du më thonë, Kom pos e, shumë qef më bon model, tani keq që më ka thonë çka be për model provoj, e momi jem ko shumë qef më konë në model. Edhe si për shumë këta, po ka qef më bo edhe nuse, po s'po kallzon. Po. Ah, për se. Po, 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 bravo, Që, jo, unë po të kuptoj ty se këta s'kuptojnë, unë Bravo, edhe bravo, që se ma Që, kaloni nga- normal. Po. Hajde nusere. A, një pyetje kështu. Hajde, po po, vazhdoj. Vazhdoj. Hajde nusere, ja jeme. Pas ke posi qikën teme. Ani, shkoj nuse, ka dalë, po, po. U kry dasmja. Bravo, faleminderit. Unë si ju tregova jam Evelina edhe jam modele edhe çfarë pyetje keni? a je për një me model, a? Po, Bravo. modele komerciale. Shumë info. Çka kuptoj me fjalën modeli komerciale nëse ban pak ma Komerciale është nuk është e, kështu catwalk e kësisene, është ma shumë komerc, komerc për e, s'disa firme, kompania se vinë video edhe po kështu boj edhe shooting për beauty, se jam ma shumë natyrale edhe s'kam bo operacione asen, edhe e, po, edhe fashion, edhe kam bo një, e, qysh me thënë, e kam një post, kështu se është e, në magazin, e, faqja e parë. Faqen e Deri parë ku tash. ja? Po, E, Bravo. kam dalë në faqen e Bravo, parë. bravo. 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 E sa vjetë Edhe- ti më fal? Po, unë 30 vjeçare jam. Wow. Oh. Si me i pat 22. Jo, mos më qyrti mu këqyre ata. Mu habita. A, u habite. 30 vite. Po, tash i bona para 3 ditëve. E kam pas urime. ditëlindjen. Urime, Faleminderit urime, shumë. urime. Po qa ki hangë more që du më thonë, Edhe unë du me hangër në së me që... A din, bro, respekt ekipën, me. Respekt. Po edhe unë kështu modelen e boj nuk, si profesion dytë, se jam edhe non, edhe punoj kështu, edhe po. A është vështirë me konë non? Po, shumë tepër. A ndryshon jeta kur bën një non fëmi? Po, valla tepër. Çka ndryshon? Ta ndryshon krejt jetën, edhe si si menon njeri është krejt komplet. E ndryshon jetën, a? Krejt, krejt Çu. komplet. Çu hajde, po, po bëjmë. A, a ka xhelozi mes modeleve? Për shembull, a xhelozon, a mendoni që xhelozon njëna tjetrën? Mm, valla, unë për vete nuk kam xhelozi në kurkonin, se unë jam njeri se akcept, akcepton veten se qysh jam edhe du veten se qysh jam. Ka probleme për shembull mes femnave tjera se kanë komplekse edhe nuk i mojnë për veti. Edhe kështu tepër edhe në shkollë edhe gjithë jetën e kam përjetu se kanë pas xhelozi njerëz kundra meje. Edhe po, e për qëta unë jam ndru edhe jam bo tjetër njeri, nuk kam komplekse me të vetveten, e jam mësu me dasht vetveten edhe po, qajo është. Bravo. Shumë mirë, mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit A shumë. keni pyetje tjetër? Po i na pyetje na shta kishim pas, po na qëtë shkojnë shumë gjatë emisioni, kështu që S'ka kalojmë te problem. kandidatja tjetër. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Ju jeni? Suela nga Suela. Zvicra, i kam 25 vjet dhe të unë ka fillu e, shumë herët me modele. Ka dy vjet kështu e kam marrë vesh mami jam që kam qef mu fotografu edhe mi ka vesh teshat, kam edhe foto me veti. Ku, si unë e ma para, po shtë. Wow. Vesh unë krynë e kom pat ma të madhe, edhe vesh një kam ma të madhe. Që sa e bu. Hajde tjetër, hajde. Edhe mi ka vesh teshat e saj, fustanat. Po, që dhe flemë Edhe që ka është këpucat. mija. Jo, E, po, ha, që, o, Suela. E, Suela, be. Ja, që ta, po, po ta marrë me vetë. Po A, në gjas po ta në zit aty fali. me, kun kështu Suela. Po ta fali. Shumë se e bukur, ha? Shumë e bukur. Okej, Suela, na falë se të ndërpretëm pak. S'ka problem. Dhe kështu e kom marrë vesh, jo unë, po mami jem që kam qef e, para kamerës me fotografu dhe tana masanej me 10 vjet e kom pas parën shooting, u kon për C&A thirrët shitorja. Ah, okej. Dhe me para 3 viteve ja kom nis kështu profesionalisht, jom regjistru me një Agjencion? agjenci, po në Cyri, dhe mm, mas dy dhe mas dy jave me njëherë e, më kanë thirë për e, modele, parën shooting, edhe ja kom fillu kështu me firma të vogjli një herë, masanej me H&M, me Bershka, dhe tana edhe online firmë si Zalando dhe About You. Ah, About You është mirë. Shumë Pe mirë. njifsha, About You është shumë, është next step, ha? shumë mirë. një ndërpyetje ke edhe aja që a ke modelu për marka të ndryshme, po veç që i thahet, e tash më pyetja ra prej Ama është sistemit. interesant se kur se vet diçka kur gjon të kallzon. Të kallzon Apo vetë. s'lodh me Shumë të vete. mirë. Ti shumë mirë, bravo. Mirë është. Ashtu duhet. Unë po filloj me pyetjen e parë. Po. A të ka ndodhë me, me modelu ose me bën reklam ose me bën foto pa pare në herë? Po, në fillim, kështu me 10 vjetë s'ko marrë kështu pare, Po normal. pagesë. Ama tana si um regjistru në regjistru në agjenci, tana normal është me pare. Mhm. Urdhno, kandidati për juve. Mm. Lin. S'po di, sa i gjatë je? Një 70, Në 70, okej. Ehm, Pa shtikla dhe kjo garant. pa shtigla. Ashtu se tash më ngulit në krye e pyetje. Okej. Ehm, a je ma rahat kështu me reklamu me tesha ose me a vet a është veç veç tesha? Tesha, bizhuteri, kështu kejt. Okej, Fashion. Për ty çka është ma mirë për ty? Ma e veçantë. Po. Um, kejt. Ama mas shumë ti kështu tesha, po. Tesha, okej. është pak ma lehtë se Ma lehtë. bizhuteri. Okej. Andra jote çka është për kon me bë reklam? Andra jem është eh, me shku në Fashion Week. Unë e ta jap fjalën që vjetin tjetër kom me çu në Berlin Fashion Week. Wow. Qa dorën ta jap? Wow. Bravo dhe Flamur, hajde. Berlin Fashion Week, me hec aty. Veç Okej. mos të lëshojnë komët me të ma marrësh fytyrën. Veç drejt hec. Mos haro. Veç fjalën ta dhavi, që s'ka Fjalën- merr edhe neve Që, foton e kam. Jo, jo, që, foton e kam, fjalën ta në vitin e ardhshëm kemi shku në Berlin. Po në edhe diçka për më bëjë, no? Po me çu be vëlla aty ti. Jo me veç vëllash me shku. Që vëlla, vëlla, edhe për më heq, ane, mos të, ane, ane, qashtu. S'kam koment. Uh, për neve është pak e vështirë me vendos, por na do të mundohemi të vendosmi ajo që mirret më modelim, që na mendojmë që është modeliste, dhe ajo që mendojmë që s'është modeliste. Por neve na duhet pak informata dhe pak më shumë. Unë personalisht kam një pyetje për secilin. Foto jote ma e mira që e kishe ba, kisha pas dëshirë me të pa tani, qysh e kishe ba një foto që ti mendon që është dalë ma s'bukuri. Pozën Veç- ma të mirë, po, kështu, Po, që i vetëm pëlqen. merre një, një pozicion që ti mendon që kishe ba foto ma të bukur. Përqendro. A di, a di çka për, u, u, u përdrit pak si shpat kasapi. Eh, a di deri kështu, më pëlqejti. Pak si shpatski. Po shpat. Qashtu duhet, qashtu Jo, duhet. shumë bukur. Vazhdojmë. Po. Edhe une? Po, nëse kam. Okej. Okej, okej. Ja, Faleminderit. çka s'po folni çka. Hajde nga Kosova. Ku qysh dush ti? Tash nusja po vjen, ha? Si nuse. Me 2000, do më thonë. Okej. Bukur. A e keni një karik? A kemi Që unë po çojmë për dy për atë karikë. Që Flamuri. Bravo Flamur. Flamur. Që? Që orno? Moj karikën. E, unë po marr kështu ulit jam çështë. Po. Reklam për Harley Davidson, për motora, për shembull, bash mirë. Nice. Bravo. E, faleminderit. Anglia, Londra. Unë e bëj shumë shapewear, qëto e kam specializim. Kjo është Shapewear, a, kom Që që tash ta shpjegoj, më ndërprejeve pak. Shape shakewear, ja. Ja, ja, shapewear është për femna që janë pak ma gjona. Milkshake diçka? Ja, milkshake, mose. Femna që janë pak ma gjona, pak ma të ngushta në vene, e që mas shumë të bëj farmerka, so që ato e kam my specialty, edhe që shtë Për farmerka. për mrapa, po që ato A ka mundësi spilojna. fytyrën, fytyrën, mi dhanë si fytyrës. Shikimit, se foto, Bone serios, mimi gistik. qashtu. Kam marrë danger. Ani mos më të ti mu që tash, tash, më tash degje më bo. Maje që ato një 5-6 sekonda nëse ka mundësi. Po më shtini me kesh, tu më këqyrë ta ma që është të qe. Po na që punë e kena. Që mu, që mu, s'kesh se më kanë dek dy pula atje, s'kesh më. Sa be kështu tash flamurin a? Ku tu pas ty këtu? Pa sy si kam, po. Kam se i drejt, prit. Kjo s'më bëri serios. Unë për veti vendosa. Bravo. Që keni dyshime ju, vazhdoni. Me pyetjet e juja, unë Jam kam vendos. Unë e kam një dyshim të madhe. Si e pa të emrin ti? Albina. Albina. Albina tha që punon më shumë ti në Kosovë. Mhm. Ama Shqipe nuk e din qaq të mirë. Unë Qëto e kam pak... Unë mësu me folë shumë shqip se... Am qysh fol në Kosovë? Që? Në Kosovë, qysh mirë është vesh? Di me folë shqip, ama s'di perfekt. Na folëm shpe gjermanisht, a din? Okej. A jeni S'folëm shqiptar, shumë. më fal? Po, po, shqiptar. Nona, baba Po, shqiptar. po, shqiptar. E, më fal. Ama si... Do Momen, të thënë, foli ma shumë gjermanisht. po, momen më ka biskot, Ah, se okej. s'di me folë shumë mirë shqip, ama di, ama edhe s'di shumë mirë. a, Që shto E kupton? Po, mos Ama tani shumë ti, shpesh edhe shkoj unë- në Kosovë. S'din që Po, din. pesë Tani, shkoj në po, Kosovë. Edhe unë s'di më mirë. Po ky s'po din aty, ky s'po din. Si unë, edhe unë s'di më fol mirë ama. Unë di me folë, ama s'di Po, as di. Po po kaq si mirë. din, ama Po. s'din. Po, Qa, qa. Din që s'din, ja, po Po. kupton. Po. Ama kjo të veti veç em, se s'po beson se po thot po shkon shpesh në Kosovë, po Po. punon Po. shumë në Mu Kosovë. po më doket që duhesh me dit diçka më mirë, se je ma shumë atje. Na jena edhe tjera modele janë të unë nuk- edhe ata s'din shumë mirë shqip. Okej. Të e dikon, ama na jena pa mi... Catwalk me bo foto, a din, unë nuk foli ato. Po për modelet gjuha Po valla, veç, po. Flet Ani gjuha s'duhet për modele, po shqiptar janë shqiptar, edhe Po shqiptar, gjuhën s'duhet shqiptar, me po. harru. Nuk haraj, ama S'ka gajle. gjermanisht. po. E kam një sen që po du me diskutu, Okej. që puna e gjuhës nuk ka rol për foto. Jo. As pak. S'ka rol me, me punën, po do me thonë. Po, për Po. punë, edhe për me bo foto, Po. për bashkëpunime, nuk ka rol. Po, Se s'ka. edhe kom bo plot bashkëpunima, edhe unë s'kam di gjuhën bash. Po, a, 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 a pe kupton? Po, po. Edhe Ama kjo edhe, ty kupton. edhe unë jam me ty, ama po dyshoj se po thot që shkon shpesh. Po. Për që ata unë thash, Që aty s'dyshoj, jo, që aty nuk dyshoj. Po në shkaj shpesh veç me bo foto edhe kthejna pet. Jem konë qeshor me bo e, foto për Valdrin Sahiti, a e njeni, për me bo fësonat, e tani jem kom nejt një javë, dy javë me kthy apet. Tani jem konë para një vjet, tani kom qëtash apet para 3-4 muaj, a din jem konë shpesh, kom shku me bo tani kom me catwalk të fitore Gjuni, a e njeni ato se bën, e jem konë me 10 qika, kena prezentu festonat, kej, kena ec catwalk, ato s'duhet me fol shumë, a din? Ta kanë ty, këta ta kanë inatin ty, unë të Po, kam, po fol. Inatin ta kanë këta, qa po kështu ti si Ane, po? ane, mos tani. Unë dyshimet e mia i kam të kjo vajza numër 4. Unë të këtu dyshoj që thjesht nuk nuk ma ke dhënë maksimumin që me unë me mendu që jemi atë modele. Okej, për cilën arsye? Uh, se di, ndoshta të përgjigjet nuk je e sakt, s'po di. Okej, Kështu mendimi jam, ndoshta kam gabim. s'ka Edhe unë që aty problem. dyshoj, me të kallzu drejt, Jo. edhe unë dyshoj te ti se po çu, si tha edhe vet, si si Te poza sidomos ke jo bindëse. Poza. si tha para si e non, edhe më lidhi pak me atë non, mendoj që je një Po, non, ja, një ja, non e ja, mirë. ja, ja. Se këta dy veç folin, s'nalin, s'është problem, edhe mësojnë. Ë, e, ti mendoj që nuk je, jo se nuk je e bukur, çdo njeri është i bukur. Po, e Shembull, unë, vërtet. Qysa i bukur jam. Qa që shkëqyra atje, se sa Shumë është e i bukur. jam, e kupton? Hajde be Çdo njeri është i bukur. E ka merituar, vetëm Zoti që e ka fal. Ama mendoj për modele nuk mjafton. Okej. Mendimi jem. Hajde si goc. Se di. Vlla. Unë s'po... Na duhet me marrë një vendim, njona duhet mu eliminuar, Po, se është po, rregulla e po, po. lojës, kërkoj falje. Ti s'ke fol shumë. kurrgjë. Sinqerisht, Për numrin kërkoj falje, katër. Po, këtu janë rregullat e lojës. po unë mendoj që është modele, se është shumë naturale. Po, bravo. E ka trupin shumë. Caka, hajde, edhe unë jam me ty, bravo. A dim se e kam bërë qëto post, a dim shumë natyral, a dim so që cak, cak, a dim so Edhe si pozën nuk e si ka tara, bërë a dim. shumë mirë. Po, po, unë mendoj, unë jam me ty. Direkt, Po, bravo, Ka di qysh. bravo. Lin, jena 2 me 2. Na duhet një votë. Po, jo. Po, Lind. Ka dale, ka dale. Ma ka dal, ka dal. Unë mendoj Ti vendos që tash. Unë me... Ta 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 ta. Unë mendoj që Ti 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 ti. ti s'je. Okej, Na fal. s'ka problem. Fal. 3 me 2. Faleminderit shumë. E flamur, be, e flamur, ma. Jo, tash kur Hajde, be folim ma vonë për Se mas. djali Po, ja, ja, do të shko, më se flamur. për mas, ja, ja, Ama ja. ngom, qyre, ajo kur tregoj se është non, e po shumë, po, një me u dukshe se e, u shike pak se ka përjetu diçka. Po. Edhe u shike se ka tha anë votën, tha, Po, shqip e di, ka ngorto, e di, e din ti, po, po. Edhe mendoj që nuk i mjafton për fatkeq modeli. Mendimi jem. Ndoshta u marrë me modelizëm pak, po jo në mënyrë profesionale. Besoj që nuk, unë mendoj që nuk ka pas Nisht kënuk. në mënyrë profesionale ato. Edhe Po, që- ty të pëlqej poza dëm, Po, po, ama po. mu nuk mu do kështu bani pozë të mirë, sepse sytë Po, jo, jo, jo. Që me ta bo pozën unë aty të hallakotesh. Ale, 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 bashkojmë, mos tani. Hajde. Next. Hajde, cilën do të më hajde. Merre ti një hap se ti din ma mirë, cilën është model, ose është Se model. unë e di ma mirë. Po, Ku i se. Ti je modele, definitivisht, më fal se Jo, unë mendoj që kjo është Instagram Fal, fal, modele. E dyta. fal. Veç pak, veç pak, veç pak, veç pak, veç pak. Se do të mja demonstru këtu. Hajde. A ka mundësi? A më shë kamera? Jo, qëto? Ta shysh. Jo, jo, veç pak, për- Për drejtë beli pak, ha, kështu, vetëm. Qashtu, që që mos Bravo. vdek. Hajde, bravo. Që ka dalë mos respekt, vdek. Bravo, si kështu. A jam model tash? Po je. Jam a? Po. Po. Sorry, unë më t'jam po, shka po, se pa lidhje. Që jam, t'jam po e që i bajsha. Po, si si e model, apo ti. Unë kesh ka koqita, kështu të. Ame, ane. Dy unaze i ka të thyme. Njatë Krist. Që, kështë. Okej. Ti, Flamur, po mendon që e para është modele? E dyta mendoj është modele, se kur u ulë në karrik, e boni atë post që më ka tërhek shumë. Me edhe me të vërtet kështu një, një post, e pata me të vërtet parës, me po. sinqeritet, Harley Davidson, si më motor ose diçka mm -hmm. Shumë ke me të vërtet ashtu. Më ke tërhek. Mm, po, edhe sytë e ki si mac. A den ke qëto se foxy eyes. Si miau miau. Miau miau. Miau. Cat eyes. Cat eyes. Qështu? Mirë. Po, po. Bravo. Yes. Um, Të në mos di, ja. Unë i kam dyshimet shumë. Te numri 2, a? Te numri, jo, te numri 2. Delina. Du me bënë sigur, tash mendoj Delina është model, apo? Unë mendoj me Delina është model. Unë jo, unë jo, amo. Ti s'mendon, a? E çka mendon ti? Unë mendoj që A din është ma i fort për fotografia, mos model s'është për një jo. S'bën. Ka mundësi... A din qëto, a din kur kam shumë një talent për me bën qëto foto, amo model Më fal, a ka mundësi e kena pak një sfilat bre? Mikrofonin. Shumë kështë po që. Me ecë kështu ta? Po. Me ecë nuk është fort që bëj catwalk, po muj me ecë për juve, s'është Ta provojmë, se ka mundësi bre. Kallzom ne, ka po ndone. Pra nisëm që to. Okej, hazër? Po. Ma të nisëm shkë. Ama si tha edhe vet, unë e mendoj, unë e mendoj, e tren. Po. E, unë e mendoj e, shumë mirë tregoj që kjo nuk hec catwalk, nuk mm -hmm. hec, kjo është veç për post. Tamam. Po, edhe Ma unë. shumë post, po. Po, unë po du të, të katërt kandidatët kanë një... A ka mundësi Delina ti një herë me hec? Po, bravo. Ama edhe te, edhe te Delina mendoj që edhe kjo është për më shumë për post. A ti e sheh komp? I ka pak kështu, Po bën edhe një herë qëto post, so... Qysh tash qështu? Po, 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 po. Po, veç po. Mos e prish plot se një sati kanë veç. Jo, shumë të prish plot. Okej, faleminderit. A mundem? Hajde nuse. Reina Tina. E ty të mungon veç dimia që tash. Po po. Shumë bukur. Më falë që qesha, po... Me mu qeshin, Me mos tani. flamurin. Pa keq kuptim. Që veç e kremin e këqyr musën këqyr. Se pak është modele. nxehtë më duket që tu tu u bë diçka një farë atmosfere. Po, njerëz, a? A më falë se pak e keni ngatru. Vendos, cilën do me eliminu. Suelën. Suelën. Po. A je sigur? Suelën. Fotot e mia janë, jemi. 100%? Mere se. Flamur, Krejt mira jeni, krejt muni me konë model, po modelin me definu Po. Ta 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 ta. Modela ma nuk mjafton. Delina. Modele je, bukurinë e ke, ama mjafton. A je sigurt? Këshyre sytë që Po, halis sigurt, halis sigurt. Amo, këshyre sytë. Sytë, fytyrën e ka A mi ke pa sytë e mi njëherë? Amo, Ko, ko, çfarë si paska, se s'na ka rami kështu kështu bash. Gjyshja jeme kur u kon gjallë edhe i kishim unë syzat vum, po do më thonë. kur i ulshim sytë theke i ki sytë e pisit. Ti, ja? Po po, unë. 100%. Gjyshën e paske pas të meqme. Ma punoj. E, a je këtu, halo? Jam koncentruar dhe do të më këshytesh. Urdhno, më fal, Delina. Une um, haloj re jam këtë Biznis? biznis, po për që ata nuk kam S'muj, për shembull tash me hec perfekt halo s'muj, pozat perfekt halo nuk muj se që një vjet ja kom nis tash ti. Um, amo mi stil është um, që muj edhe me hec naj dite. Sa punë ke bërë që një vjet? Në sa pro, projekte ke Jo punu? shumë, jo shumë. Sa? Katra. Katra. Fundin kur e ke bërë fundin? Para tri mujve. Po tha e parë, para tri muaj. Po. Se unë që jam në shkollën e mesme, as nuk kam shumë vakt mi marrë krejt Nëse do me, punimet. nëse do ëndrrën me bërë realitet, ki vakt. Po. Mu në Tamam. shkollë është. Në shkollë është flamur. Dëm. Qa bën të vi be shkolla, shkolla. Që ky ka bërë shkollë që alo çaj. Po, hiç pak, hiç pak. Jo, me që edhe një vjetë e kam. Adelina, po. Albina, më falë, Adelina. Ane. Po Adelina Ismail është kjo. Albina, unë mendoj Albinas është model. Pse? Pse s'di me fol shqip, a? Jo, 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 jo. shpejt, unë s'di me fol shqip, Ky s'po di, ti ti po të Po, po ti Hiç pak, hiç pak. A guxon, a do? Po, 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 guxon, fol, fol. A, faleminderit shumë. A do më fol për mua ajo? Jo, mor Fol, fol. fol, hajde. faleminderit. Mos bën nervoz që tash fol. A, a, e sigur, ajo ma vonë më fol. Jo, a din që S'di, s'pon, që du më thonë, me poz, me kitë, që... Veç për mu, unë mendoj që të për duket mirë, me respekt, a din, amo, unë mendoj që të adin, Albina s'është model. Ti mendon që Albina s'është. Pe tri, pe të katra tani për ta. Po. Okej. Ladies And gentlemen. and gentlemen. Tash ti. Për Albinën a? Jo. Cilën- Okej. Unë mendoj që Zana është më shumë kështu Instagram model, sa që e ka si profesion. Se e ka trupin kështu bash Instagram, fytyrën. Për magazina po thu, kështu për magazina sene. Jo, që është si influencer. Po tha dhe parës që ata ta e bën. Mhm. Hajde, kërë, që mendoj. Tash ti, Edhe unë jam për këto që nuk është modeli profesionale, Okej. mendoj që është influ- influenciere ma shumë se sa që modeli. Okej, kam Gjine, dy çfarë po për... mendon? Okej, dy Që kam. tash ti, do me thonë ti, ju dy, Për Zonën. Po. për zonën. Unë hala e kam me Suelën. O, ama që tash është cringe, se... Ky për Albinën, ti për Suelën, unë për kameramonin, ti për... Jo, dy, jo, jo dy për këta. Po, dy e ka. O, ti për Suelën, a? E qa po thu ti për Zonën? Zona, thash, Zona edhe Delina mund më kom për të pos, ama edhe te Zona e din edhe vet se trupin e ki perfekt, ama për model edhe te ti nuk mjafton. Ti je më shumë për pos. Mendimi jam, pa keq kup, mendimi jam është që ti për Për model ndryshe shumë e gjallë, ekstrem, ekstrem, ama po them kësaj e paramendoj shumë mirë që trupin që e ka, ë jeans me bo reklam, jeansave, fustanave, ama A më me fol diçka? po në Um, në Angli është big që tash është tani madh diversiteti me modele, apo dojnë me marrë modele ma, ma shumë diversitet trupa ma të ndryshme, ma të gjana, ma të plota, ma të holla as well. Mi u kallëzu se na e kena audiencën shumë të madhe, e do të mi përshtat audiencës, ata që po këqyrim i ble teshat, e që për qëta. E që tash për shembull mu Zana më bindi me hjek e, mendimin për to. Unë po mendoj që tash s'është për eliminim kjo. Unë do të shkoj te Albina, Okej. me eliminu Albinën. Unë jam... Mm, unë po du me eliminu Suelën, më falshëm. Ti për Suelën. Flamur, shumë gabim ju, shumë gabim, por nejse. Jo. Albina, më vjen keq, po Albina, Më fal, ë, Çak, çak. Delina. Delina, po, Delina e bukur, e mirë krejt, ama mendoj nuk mjafton për modele. Jona? E kom harru emrin që shëpatë. Albina. Albina, unë mendoj që Albina nuk është modele. Edhe ti mendon se unë. Po, Edhe edhe ti unë, Tomi? edhe unë mendoj që të Albina. Për Albinën. Po, Albina. Ju për Albinën? po. Na dy për zonën, e për Tre për Albinën. Tre. tash. Tre për Albinën që mendojmë që s'është. Albina, faleminderit shumë. Faleminderit shumë, Albina. Faleminderit. Albina. Kënaqësi. Ha, tash tre. Ah, Ama jo gabim, po unë s'jam me juve. Po, Flamur as na s'kena Jam me me juve, po, nuk asaj, qyra, asaj kaftonat i shkojnë vëlla. Para me kur del nusja, Po, po. Albina aty. Po mi në rregull. Unë e tam plap, E në mirë, të qitë ujë ka e kthyer. veç pak fal. E çka me reklamu me thirr Bershka për shembull, a fistonat nusri s'ka. Ama jo nuk është për për bre, për breshka, breshka, Po o mirë, vëlla. te, Ajo është për modelja o modele për gjitha. për dimia. Jo vetëm për dimia Nuse. fistonat nusës. E, sot martohesh, nesër dahesh, nuse që O vllavi jem, dimite, dimje mi tan mi vesh edhe mu më rrin mirë, po s'baj gore. E bëjmë shkurt e shqip. Ti, Unë mendoj që Delina. Delina, sa është ti? Unë Suelën. Ti si modele. Edhe unë po them Delina. A që ke, që ke emrin? Zona. Zona, edhe unë Zona. A e ti për, për Zona jo? Ti mos më qyro vlla unë. Po, ja, jam... Po, po, nëse pyeti më spjoj. Po, okay, për mu, për mu... Për mu, nësë di. Zona. Unë mendoj Zona, po. Ju dy Zona, dy Delina. Tre Delina jemi. Tre Delina. Po. Tre Delina, një, Po. dy, tre. Delina Sorry. Faleminderit. Unë ma nuk kam pyetjen definitivisht, du me vendos, kjo është modelja edhe Okej, njerëz. Edhe dy. Okej. Finale është. Kush Hajde, është ladies për first. Suelën? Ladies first. A është Jo, Suela tash ti model? vendos. Suela, je model? Që kjo është modele për mu, edhe Prit, pe bëj pak më Tash të interesant. zgjedh modele. S'pe, s'pe vazhdojmë shumë, a pak më interesant do të më e bo. Okej. Okej. Puna jote e fundit, Suela dhe puna jote e fundit Zona. Pyetje shumë e mirë. Projekti i fundit. W, w Weddings thirret. E kom bo një xhirim me fustanat nuseve për herë të parë. Unë ka thirr edhe, je, shumë mirë kom kalu. Kur u kon kjo punë? Para dy javë. Para dy javë. Suela? Më fal. Të unë u konë para gjithë viti, Mhm. se ja kom nis një shkollë, gjithë viti e kom bitis tash, Mhm. edhe u konë e, puna ma e madhe shka kom pas, u konë catwalk të Philipp Plein, edhe se Philipp Plein e ka qenë një hotel në Tiranë, dhe u konën për mu shumë interesant, edhe si në ëndër më ka qenë që i kom hec aty me teshat e Philipp Pleinit. A i don të të Philipp Pleinit, a si don? Trego drejt. Janë të mira, ka të mira, kam edhe këpuca për atine, po. S'pas ke shit mirë. Se du Philipp Plein, se du këtu, se du, s'ma do shpirti. Unë kam një pyetje Po. për dyja. Bashkëpunimi më i madh në karrierë tuaj, cili ka qenë? Unë e kom bo për Good American, është film amerik amerikane e Khloe Kardashian, mm -hmm. um, farmerka, që ajo kon ma e madhja, edhe unë ka postu Khloe Kardashian në story, so... Okej. U kon fake profil për Lene Kardashian. E të unë si thash, u konë Philipp Plein, ma e madhja. Wow. Unë e mendoj që Sona është modeli i vërtet. Unë mendoj që Suela është modeli e vërtet. Unë mendoj që është Zona. Unë E kam Suela. ndryshu Zona. Unë jam me ty tash, për një herë. Për një herë jam Oh, ty. prit, prit. Me Suelën po, je? Prit. Po, Okej. Me, me a kundër? unë mendoj është model. Suela. Bravo. Ti mendon Suela, Po. edhe ti Suela, Po. të dyja Ti Zona. mos e prish. Oh my god. Edhe ta paguaj ma vonë Sona. adin O, të pite, dy, o vlla. bëm, të dyja, dyjat janë modele, ama më varet ku i shem modele. Për catwalk është Suela të folin drejt për të Po. hecë. Që kush është model? E, sonë një, shene që. Hajde, be. Hajde, Flamur. Flamuri. Që na lodhëm. Ka po doni, a knina, a nina, Ku a- dush? Kështu, te e kremi, A po hajde. doni si modela qysh? Si modeli. Hajde, reklamo diçka tash. A je nervoz vlla? Po bani nervoz, se unë. Jo, pra. A modele kur shkon pa duhet me kon pak serioz, vetëm kështu. Se se po e kam pak në çokoladë. Një aplauz, çfarë aplauz, çfarë po pritni? Aplauz. E, Flamur si je normal të 3 2 1. Kush është modeli? Kam Hajde, mbet, Krem. Zona, kam zona, mbet zona, one. zona. Dy janë për Zonën, dy janë për Suelën. Me tri vota për dhe dy kundërt, juria vendos për Zonën, që mendon që është modele. Suela na vje keq. Ja, që nuk është edhe që ke modele, unë nuk di çka bëj. A ne po bëni like se nuk bëhet kurrgjë. Atëherë ftoj kandidatët. Hajde edhe herë në skemi lutem. Atëherë, ah, mendo Flamur bre që kena gabu në i sen. Ju, Qa të thëmë, unë ju keni gabu, ju për veti po, unë s'kum gabu. Unë jam i Ti, ti sigurt. ma i dishmi këtu në Po këtë. po, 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 ti ma i Ti apet me Suela, po? po normal. Ane, bravo. Normal, për Suelën jam, çfarë po zëri noti ty? S'ka, s'ka problem bre vlla, më Ej, fal. ama me të vërtetë vështirë është. Tash kur erdhën të pestat, prapë më duket se më janë nisur prej fillimit. Po, edhe mu. Krejt modele. Po dhe kjo bre mund me ka, dhe kjo mund me ka. Çfarë po thotë? Edhe unë mendoj që shumë vështirë, ama e kena vendos. Tamam. Kështu. Tamam. Zona. Hajde, Atëherë. këshiret. Jo, po tani. Dën dën dën. Ta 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 dën. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble. Atëherë cila është modelja? Tash. Një hap para. Bravo, qe. I got the eyes, bro. I got the eyes, bro. A thash, bro, a thash, a thash, bro. Ti pse s'hece para? Thash, bro, qe, Oh my god! Keni bo gabim? Oh my god! Unë jam ma i fort, apo? Snitëm edhe një? Keni bo gabim? Jo, valla, kur i thash unë e këtyne, këta thanë jo. Wow! Më fala, ka mundësi me bon qëto edhe një herë qëto post. Wow! Shumë, a din, shumë, a shumë, Wow, këshyre ma mirë veta, crazy. këshyre ma Ej, mirë ama ta. s'kish Këshyre, shkuar këshyre një. fytyrë, që, pff, po, bre, bra. As, nes mi shku me. A, pa, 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 Oh pa, my pa. god. Respekt. A kështë një me, a kështë një mu. A ne, tu i beta shumë falë, që... A i dem falë. A ne, kry. O të qezë trupi, mund të zgjedhët, beson. Një duar të kite meriton. Bravo. Bravo. Wow, e, wow. Jo, valla, se kisha paramenu asnjëherë. Po, 100% e ki, për një me. Çka është? Tregon ata qatë sekret që na s'duhet më zbulu që ti je modele. E di që jam pak e shkurt, se shumë menojnë se model, modele duhet më konë gjatë, edhe duhet më konë pak ma e mbosh, nashta unë jam shumë e hollë, nuk janë këtë modelet njëjta. Edhe um, që ajo është diferenca, kështu qika rini vetë vete, edhe jeni lumtur me çka keni, edhe kjo është preferumi i jeme, edhe qështu. Që sa mirë është me modelizëm? Unë që një gjysë vjetë po, meno, e, po punojnë me qëtë qëtë profesion, edhe e, po, mu shpesh herë krejt familjarët e, më kanë thonë ti je shumë e bukur pse s'po hin për modele, unë gjithë kam pas komplekse, thësha jo, unë jam shumë e shkurt, për modele dush më konë ma e gjatë, e kështu e, s'di sa mendime, ama dhe masane ja kam nisë se ka të farë lloje modele, ka për beauty, ka për veshje komerciale edhe unë kam hinë drejtimin komerciale që është shumë e hapun edhe që vinë njëri se është ka diçka spe, special. Edhe unë kam qef kështu poze speciale me ba, jo veç e, 0815, si që thuhet. 0815. 0815. Um, kam qef kështu ma special gjithë, edhe kam qef artistic shoots me ba, poze speciale, A kishë qështu. më oferta? Um, po shumë tepër në Instagram, shpesh herë po vinë njerëz edhe Po të shkruaj. po, po më shkruajnë e kështu. Konkurrencë plot? Konkurrencë normal se ka plot, ka sh shumë femna të bukura edhe po, Respekt. Ka mundësi me ditë profesionin e zonës së të gjitha tash? po. Zanki, Po. punon me një zyre të patunshmërisë. Po, zë. Ora ke rrejt, a? Pa i fakt po, bëj edhe pak rrjete sociale anash, po kështu të punën kryesore e kam me një zyre që punoj. Respekt, bravo. Me lëshu banesa me qira. Po. Ani që një një banesa, se dojtë i kam atë. Apo, një majonet, i ndreqi punë. Melina? Melina? Um, të unë konkret të vërtet, është puna e dytë që e bëj, um, edhe jam të dasht me bo diçka me të, me... Me modelizëm. Po, po, Me arrit diçka. me arrit diçka. Suksesi, bravo. Suksesi. Bravo. Albin, Hajde nisë re janë. Hajde. O kon kejt, A e një kom rejt, Ferati ma Krejt mund të ha? Qe, bravo. e kam firmën tem, Gjermani për pas, e, pastrimit, e që ato Reinigung. punoj, po, Reinigung. Wow. Po Reinigung, e di. e di. Reinigung, po. Boll mirë po rrajshe. Jo, qëta s'jam të rejt, qëta s'jam të Unë të, kur theke 5 herë im konë në Kosovën të imi në luna, aeroplan të hyp, të Jo, valla ka shumë nuk shkaj, s'kam një, Shko ka A shkon shpesh në Kosovë? dy herë vit, po. Syla, E, unë e punoj në zyre, 100%, ama kështu edhe si hobi, e, jam modele, Çfarë zyre? Suela, më fal? Me çka merresh në zyre? me financa. A do me thonë me pare. Po. Po normal, gjak shqiptar. Nëse na shqiptar e din me pare dhe kemi punë. Sa e ki rrogën? A, s'kallzohet. Po s'po mi më kush veç unë e ti atë. Ani tana. Bravo. Shërbim se e kanë edhe ti. Në aspektin e modelizmit crazy, shërbim. se kum se kum menu asnjëherë. As unë, valla. Ah, faleminderit shumë njerëz. A thonë se gratë Po, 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 rrejnë. A të thonë se gratë rrejnë. A e po, këtë Unë e drejt, a din qëto. Po, po. Por unë e kum ditë vetën që jam pak budall, po Drejt. që keni edhe ju pak ta po man. Mos më ujnë Drejt. qëlluni modele. Shumë faleminderit. Respekt, shumë, faleminderit shumë. Është kënaqësi. Atëherë. Shikues të nderuar, ishte ky emisioni Shqip Star. Shihemi në javën tjetër. Bye. Bravo.